Mirëmëngjesi dhe mirë se vini në emisionin Zgjohuni me ne. Data sot shënon 18 nëntor dhe si çdo datë tjetër do të udhëtojmë pas në kohë. Torin. Dhe të udhëtojmë pas në kohë në vitin 1307, kur kalorësit Templar, një urdhër i fuqishëm dhe misterioz i mesjetës, filluan të persekutoheshin brutalisht në Francë. Ky ishte fillimi i fundit për këtë grup enigmatik që ende ngjall kurreshti në botën moderne. Në vitin 1903, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Panamaja nënshkruan një marrëveshje që ndryshoi përgjithmonë tregtin globale. Marrëveshja i dha Shteteve të Bashkuara të Amerikës të drejtën për të ndërtuar dhe administruar kanalin e Panamas, një korridor që lidhi oqeanet dhe uli distancat mes kontinenteve. Më pas në vitin 1918, Letonia shpalli pavarësinë e saj nga Rusia, duke u bërë një komb sovran. Sot kjo ditë përkujtohet me krenari si dita e pavarësisë së Letonisë. Ndërkohë në vitin 1928, një mi vogël me pantallona të kuqe bëri debutimin e tij. Mickey Mouse, krijuar nga Walt Disney, u shfaq për herë të parë në filmin vizatimor Steamboat Willie dhe ndryshoi përgjithmonë botën e animacionit. Por jo çdo ngjarje sjell gëzim. Më 18 nëntor të vitit 1978, ndodhi tragjedia e Johnstone në Guajana, ku mbi 900 njerëz humbën jetën në një vetvrasje masive të orkestruar nga ullëheqësi i kultit Jim Jones, një ngjarje që ende mbetet simboli manipulimit të errët mbi mendjet njerëzore. Do të vijojmë të flasim për lindjet që sollën shpresë dhe talent. Më datën 18 nëntor të vitit 1787, erdhi në jetë Louis Daguerre, shpikës i francez që i dha botës metodën e parë të fotografisë praktike, duke na mundësuar të ruajmë kujtimet në imazhe. Në vitin 1836 u lind Wesley Gilbert, dramaturgu britanik që krijoi disa nga operat më të dashura komike, duke na kujtuar fuqinë e artit për të na bërë të qeshim. Një tjetër yll i fjalës erdhi në jetë më vitin 1939, Margaret Atwood, shkrimtarja kanadeze që na dhuroi romanin The Handmaid's Tale, një vepër që frymëzon dhe provokon reflektimin mbi lirinë dhe shtypjen. Muzika pop gëzoi lindjen e Kim Wilde në vitin 1960, këngëtare së viteve 80 që ndezi skenën me hite si Kids in America. Dhe në vitin 1974, lindi Chloe Sevigny, aktore amerikane që ka sfiduar stereotipet me rolet e saj të veçanta dhe të guximshme në filma si Boys Don't Cry. Do të vijojmë të flasim për vdekjet që kanë lënë boshllik në këtë datë. Më datën 18 nëntor 1786, bota e shkencës humbi Carl Wilhelm Scheel, kimistin suedez që zbuloi elemente të rëndësishme si klori dhe oksigjeni, duke i hapur rrugën zhvillimeve të mëdha në kiminë moderne. Në vitin 1886, Chester A. Arthur, presidenti 21 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, u nda nga jeta. Ai u kujtua si një ullëheqës që reformoi administratën publike në një periudhë ndryshimesh të mëdha. Më vonë në vitin 1922, letrat humbën një nga autorët më të mëdhenj të gjithë kohërave, Marcel Proust, autori veprës monumentale Në kërkim të kohës së humbur, një reflektim i thellë mbi kohën dhe kujtesën. Në vitin 2017, roku u trondit nga humbja e Malcolm Young, kitaristi dhe bashkthemeluesi i grupit legjendar AC/DC, që dha ritmin e himneve si Back in Black. Tani do t'ju ftoj të ndiqni rubrikën Edhe Shëndeti. Tani do të kalojmë në rubrikën Edhe Shëndeti. Sot kam përzgjedhur për të folur e vlera vëshuese të mangostin. Mangostina është cilësuar si mbretëresha e frutave dhe ka veti shumë të çmuara për shëndetin. Ajo ka madhësinë e një portokalli. Ka lëkurë në ngjyrë të vjollës të fortë. Kinezët janë njohur për përdorimin e mangostinës në mjekësinë e tyre prej qindra vitesh. Origjina e saj është Azia Juglindore. Mangostinën sot e gjejmë në Tajland, Filipine, Jamaik, Kub e të tjerë.
Besohet se ky frut është i pasur në shumë vlera ushqyese dhe ka nivele të larta fenolesh. Mangostina është një ndër frutat që përmban përqindje më të lartë të zeaktinës e për më tepër, mangostina përmban shumë kalcium, hekur dhe vitamin B1. Ky frut dihet të jetë shumë i dobishëm dhe ka vetim medicinale dhe terapeutike. Është përdorur për 1000 vjet në mjekësinë tradicionale orientale. Njëhet për cilësitë e tij për të trajtuar sistemin kardiovaskular, sistemin nervor dhe metabolizmin. Ka fuqi si antioksidant, shumë i dobishëm në luftimin e radikaleve të lira dhe në luftimin e plakës, veçanërisht të lëkurës. Fruti ka rreth 70 kalori për 100 gram, është i pasur me vitamin C dhe B, fibra dhe minerale të tilla si bakri, mangani, magnezi, kalciumi dhe kaliumi. Vitaminat B përgatësisht B1, tiamina, B2, riboflavina, B3, acidi nikotonik, B4, B5, B6, B9, që është acidi folik, këta element përmirësojnë aktivitetin e trurit dhe funksionin e mëlçisë dhe ka një efekt pozitiv në rritjen e flokëve. Vitamina C rrit rezistencën e trupit ndaj baktereve dhe viruseve dhe gjithashtu pastron trupin nga toksinat e dëmshme. Kaliumi rregullon ekuilibrin ujkrip të trupit dhe eliminon alergjenët nga trupi. Hekuri niveli i hemoglobinës dhe funksionimi i qëndrueshëm i gjendës së tiroides varet nga ai, si dhe në kohë e fithjeve të vitaminës B. Bakri ul presionin e gjakut, ndihmon në formimin e hemoglobinës dhe kolagjenit. Magnezi jep energji trupit, ruan tonin e muskujve. Një nga studimet tregon se si mangostina mund të reduktoj bindshëm rritjen e tumorit. Ajo gjithashtu është përdorur kundër kancerit. Rekomandohet për të rinjt, fëmijët në rritje, atletët dhe gratë shtatzëna. Përmbajtja e tij e lartë e kaliumit dhe sasisë të ulta të natriumit e bëjnë atë një ushqim perfekt për ata që vuajnë nga hipertensioni. Ka veti shëruese për trajtimin e inflamacionit të stomakut. Përdoret për të ngadalësuar diaren. Parandalon probleme me lëkurën, është antiseptik, përmirëson sistemin tretës. Rekomandohet për parandalimin e llojeve të ndryshme të kancerit. Nga ana tjetër, shumë naturistë shohin në mangosten një zëvendësues natyral për ibuprofenin, sepse ka veti antiinflamatore dhe meqense se është një frut që nuk ka efekte negative sa efektet që mund të ketë një ilaç. Mangostina përmirëson tonifikimin e lëkurës, stimulon qarkullimin e qelizave dhe ndihmon balancën natyrale të epidermës duke nxitur hidratimin. Mangostena është përdorur për të trajtuar infeksionet e lëkurës dhe diaren. Për sot kemi përzgjedhur të flasim për Margaret Atwood, zëri i fuqishëm i letërsisë bashkohore. Margaret Atwood lindi më 18 nëntor 1939 në Kanada. E rritur në një familje që e vlerëson të arsimin dhe natyrën, ajo kaloi një pjesë të madhe të fëmijërisë së saj në pyjet e Kanadas veriore, duke lexuar dhe eksploruar botën përreth. Kjo provoi dha një bazë të pasur për të krijuar botët unike dhe komplekse që janë bërë sinonim i veprave të saj. Atwood studioi në Universitetin e Torontos dhe më vonë në Harvard, ku u thellua në fushat e letërsisë dhe kulturës. Letërsia ishte pasioni i saj i hershëm dhe që në moshë të re, ajo filloi të shkruante poezi dhe ese. Koleksioni i saj i parë poetik, Double Persephone, u botua në vitin 1961 dhe hapi rrugën për një karrierë të gjatë dhe të lavdishme. Margaret Atwood është autore e 10 romanesh, poezive dhe eseve, duke u bërë një nga zërat më të fuqishëm të letërsisë bashkohore. Vepra e saj më e njohur, The Handmaid's Tale, u botua në vitin 1985, është një roman distopik që eksploron temat e shtypjes, të drejtat e grave dhe diktaturës. Ky libër është përkthyer në mbi 40 gjuhë dhe kanë frymzuar një serial televiziv të suksesshëm. Përveç letërsisë, Margaret Atwood është një aktiviste e zëshme për të drejtat e grave dhe mbrojtjen e mjedisit. Ajo është mbështetëse e projekteve që synojnë ruajtjen e biodiversitetit dhe luftën kundër ndryshimeve klimatike.
Do të vijojmë në rubrikën kuriozitete, ku sot do të flasim se si një ditë në Venus zgjat më shumë se një vit. A e dini se në planetin Venus një ditë është më e gjatë se një vit? Venusi rrotullohet shumë ngadalë rreth boshtit të vet, një rrotullim i plot zgjat plot 243 ditë toksore. Ndërkohë planeti bën një rrotullim të plot rreth diellit për vetëm 225 ditë toksore. Pra nëse do të ishit në Venus, do të përjetonit një ditë të vetme më të gjatë se një vit të plot. Për ta bërë situatën edhe më të çuditshme, Venusi rrotullohet në drejtim të kundërt nga shumica e planeteve të tjerë në sistemin diellor. Kjo do të thotë që në Venus, dielli lind në perëndim dhe perëndon në lindje, një spektakël i vërtet kozmik. Ky fakt na tregon se universi është plot me mistere dhe gjëra që sfidojnë logjikën tonë toksore. Ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit për territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me vranësira dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 17 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-6 metër për sekond, çka do të bëjë të krijojnë dallgëzime 1-2 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 7-13 gradë Celsius. Kukës 5-14 gradë. Peshkopi 3-11 gradë. Tiranë 9-16 gradë. Durrës 10-16 gradë Celsius. Kavaj 10-17 gradë Celsius. Elbasan 6-15 gradë. Berat 8-16 gradë Celsius. Korçë 0-12 gradë. Vlorë 7-17 gradë Celsius. Gjirokastër 0-12